Kam të ftuar në studio në hapësirën e intervistës si ish-ministren e ekonomisë, zonjën Milva Ekonomi, përshëndetje dhe mirë se erdhët. Faleminderit për ftesën, mirë se u gjeta. Do të flasim pikërisht sa i përket Bankës Botërore, e cila flet për rënien ekonomike të Shqipërisë. Zonja ministre, ish-ministre më sakt, po ta lejmë të lirë ekonominë shqiptare, rritja shkon nga 1.5 deri në 2%, çka është rritja normale që kanë patur të gjitha qeveritë shqiptare. Do duheshin të paktën 10 vite që me një rritje 8% që ne të plotësonim kushtet për të bërë pjesë e bashkimit evropian. Me këtë liri tregu ku qeveria nuk ndërhyn fare dhe Banka Botërore thotë që do të përgjysmohet kjo lloj rritjeje. Cilat janë disa prej politikave që ndjek qeveria në këtë lloj rasti sepse duket sikur nuk kanë ndikim në rritje ekonomike. Tani duhet kemi parasysh rritja ekonomike e Shqipërisë, të themi që nga viti 2014 deri sot ka qenë në shifrat mesatare të 3%. Dhe ndërkohë, Banka Botërore në konferencën që pati sot tregoi që parashikimi që ajo kishte për rritjen ekonomike që vitin e kaluar ishte 4.2, nga 3.9 shkoi 3.7 dhe nga 3.7 3.2 dhe sot mendon për një rritje rreth 2.9% dhe e lidh këtë me dy situata. E para e lidh me eksportin e disa produkteve drejt zonës BE, që lidhet me ngërçin që ka dhe vetë ngërçin ekonomik që ka zona e BE-s. Dhe e dyta lidh me thatësirën, sepse ne jemi një ekonomi e cila ka eksportuar shumë energji elektrike. Dhe me këto dy faktor, ajo jep një argument pse parashikimi për rritjen ekonomike të vitit 2019 do të shkojë te 2.9%. Ndërkohë, her pas here ne kemi diskutuar në studio, në këtë studio apo në studio të tjera televizionit tuaj për reformat që ndërmerr qeveria për të bërë strukturim të ekonomisë. Dhe çfarë filloi qeveria të bënte? Qeveria në fillim të mandatit të parë, qeveria Rama, një nga gjërat e rëndësishme që ndodhi ishte pikërisht rimodelimi i ekonomisë duke i dhënë shkas nisjeve të eksporteve dhe duke i dhënë gjithashtu edhe shkas injektimit të investimeve të huaja në vend. Po këto do ngelen synime kryesore, por injektimi i investimeve të huaja në vend kërkon që të kesh një frym të zhvillimit ekonomik të sipërmarrjes, e cila lehtëson investitorin e huaj të vi, të kesh gati projekte të mëdha, fusha të caktuara ku ai mund të hyjë, sepse qeveria është bërë gati me projekte. Do të shkojmë pak minuta tek marshimi i ditës së sotme, ku gjendet ambasadore e Shteteve Bashkuara të Amerikës, ministra Manastir Liu, ambasadori i Bashkimit Evropian, pikërisht për sensibilizimin e kundër kancerit të gjirit. Shoqë që edhe ju keni vënë një fjongo. Edhe unë do të isha atje, po jam sot këtu me ju. E jemi në këto pamje të drejtë për drejta, pikërisht në bulevardit Dëshmorët e Kombit, ku personalitetet politikës dhe të artit po sensibilizojnë me anë të një marshimi qytetarët dhe gratë shqiptare kundër kancerit të gjirit, ose më saktë që të kryejnë edhe egzaminimet e hershme për ta diagnostikuar, pasi që në qofë se diagnostikohet hershëm, është një smundje e kurueshme. Tetori është i mbushur me aktivitete që kanë të bëjnë me sensibilizimin e gjithë popullatës për ekzaminimin e hershëm të kancerit të gjirit. Dhe pikërisht edhe Nobeli i këtij viti ishte për qelizat kancerogjene, në fakt. Ndërkohë, Nobeli në mjekësi. Nobeli në mjekësi ishte pikërisht për qelizat kancerogjene. Ndërkohë, ka qenë edhe një aktivitet të rëndësishëm ndodhur te KOD, që ku morën pjesë shumë gra që vini nga institucionet të ndryshme të vëndit, si nga Kryeministria, Ministria Shëndetësis, por morën pjesë edhe bura, deputet, që bënd thirje për faktin që duhet jemi të sensibilizuar që gjatë ti muaj, si kurse për gjatë gjithë vitit, të kryem ekzaminimin e hershëm. Dhe në kod, u shpërnda gjithashtu edhe një buletini vogël, që të regon të se ku ishin flukset më të mëdha të muaj të torë për të bërë ekzaminimin, në çdo qendër të spitaleve rajonale ku kanë shkuar mamografi moderna dhe gjithashtu si lëvizin mamografët mobil, se po. Ka vite që ka 5 vjet që ka tani mamograf mobil që lëvizin në gjithë territorin e vendit. Dhe numri i grave që bëjnë ekzaminim të hershëm është shumë më i lartë këtë vit po. Se sa vitin e kaluar. Dhe duhet themi që ka edhe një risi tjetër në fushën e shëndetësisë, që është vendosur Herceptina, që është një nga barat onkologjik që përdoret në luftimin e kancerit të gjirit.
Dhe receptina tani është plotësisht e mbulueshme, fal një mënyrë kontraktimi që ka bërë Ministria e Shëndetësisë me prodhuesit për gjithë nevojat që ka Shqipëria në trajtimin e kancerit të gjirit. Sikurse është i gatshëm dhe kurimi me radioterapi, sepse në Shqipëri ka dy akselerator linear që dëmtojnë qelizën e kancerit të gjirit. Që kështu unë besoj që duke dhënë gjithë këto informacione, është shansi mirë për si thënë grave dhe burrave që duhet bërë ekzaminimi i hershëm i kancerit gjiri, sepse po u kap herët, ajo ka të gjithë mundësit që të jetë një sëmundje plotësisht e shërushme. Që kështu ky sensibilizim është i rëndësishëm dhe është i sensibilizim që shpëton jetë. E drejtë. Vlen theksojmë edhe një rast, është një shqiptare e cila bën pjesë tek një prej instituteve më të mira në botë, në Francë, Instituti Louis Pasteur, dhe bashkë me shkencëtarë të tjerë kanë bërë të mundur zbulojnë edhe hartën gjenetike të kancerit të gjirit. Iris Papa është shkencëtare shqiptare, e cila gjithashtu ka patur edhe intervista për media shumë prestigjioze dhe ka bërë me dije se për pak vite mundet që dhe të kemi një kur, sepse harta gjenetike ta lejon pikrisht këtë lloj gjeje. Edhe një nga problematikat e smundjeve kancerogjene është pikrisht sepse nuk ka një hartë gjenetike dhe prandaj ka një kurëshmëri të vogël smundja kancerogjene. Kjo është një marshim i përvitshëm që bëhet nga një organizat shoqëri civile në Tiranë, gjithmonë mbështetur nga ambasada amerikane dhe nuk zgjedh vetëm Tiranën për marshim, por shumë marshim i vjet ka qenë në një qytet tjetër, ka qenë Korç, dhe është një rast i mirë për treguar që sensibilizimi duhet të jetë gjithkombëtar, jo vetëm i përqendruar në Tiranë. Dhe diçka tjetër e rëndësishme që duhet të shtojmë është që në Shqipëri sot nuk bëhet dhënia e kemioterapisë vetëm në spitalin universitar, por ka edhe 5 qendra tjera rajonale ku jepet kimioterapia e asistuar që mos vi pacienti deri në Tiranë. Gjithashtu një gjë e rëndësishme që duhet të thënë është që zinxhiri i sëmundjes onkologjike është plotësisht i mbuluar, jo vetëm në ekzaminimin e hershëm, jo vetëm në kimioterapi, jo vetëm në radio, edhe në dhënien shërbim afër vendit ku ndodhet pacienti, por ka edhe hospice të shpërndara në Shqipëri për të dhënë ndihmë në rastet kur është nevoja, që sëmundja ka avancuar. Dhe kjo është përndarë të është rregulluar me ligj. Faktikisht, kushtet nuk janë aq mirë, sepse i matë është ndarë para pak vitesh, para pak kohësh nga jeta për sëmundjet e kancerit. Dhe mund të themi që ka dhe problematika të cilat shfaqen, pavarësisht faktit që mundohemi ti rregullojmë ato lloj problematikash, ka të mërsi shumë problematika. Për shembull, një ndër problematikat është kujdesi paliativ. Janë vetëm 2-3 persona që mbulojnë thuajse të gjithë Tiranën, që nuk e mbulojnë dot. E dyta radha është tepër e madhe tek spitali onkologjik. Dhe kur unë çoja timat që të vizitoje tek spitali onkologjik, ishte një radhë e jashtëzakonshme. Dhe sa e sa problematika të tjera të cilat duhen të zgjidhen dhe të vjen keq kur sheh njerëz të cilët në sytë të tyre kanë një shpresë thuajse të shuar për jetën, apo mundohen të luftojnë me çdo lloj force për të patur me ato grimca jete që ta ruajnë dhe të shohësh që të presin rradhë të gjata për të patur për marrur atë pikrisht atë që duhet të ofrohet. Është paksa e trisht një situatë aty. Tani unë dua t'ju tregoj diçka sepse ju pas më pasur më vjen keq për humbjen e babait tuaj dhe mendoj që është një rast i dhimbshëm në familje, po besoj që gjitha familjet shqiptare me të afërm ose me pak më të largët e kam pësuar këtë dhimbje, sepse kanceri është një smundje që po përhapet shumë sot, është bërë një nga shkaktarët jo sa smundjet kardiovaskulare, ato janë para që marrin jetë, po është bërë një smundje që merë shumë jetë në gjithë botën, edhe rritja është progresive. Që këshu, radha nuk është një radhë vetëm në Shqipëri, për arsye në rritjes numrit, është një radhë në gjithë botën. Keni të drejt që radha duhet të regulluar, po unë me një rritë që kam, e di që në spitalin onkologjik është vënë një aparat i tërë mjekësor në këmbë, i cili ndihmon shpëtimin e radhës. Duhet presim se nuk kemi çfarë bëjmë. Unë kam kaluar edhe unë familje një rast si ky dhe e di që duhet pritur, jo vetëm në Shqipëri. Dhe tjetra gjë që është shumë e rëndësishme është që sa po vjen dhe po zgjerohet lista e banave onkologjik që sigurohen në spital, që është një tjetër element i rëndësishëm për t'i dhënë besim njerëzve që ka mundësi t'ia dalësh kësaj sëmundje. Ka mundësi që t'ia dalësh, por për të mos mbetur te kjo temë e cila është pak a shumë e trisht, do doja t'i riktheshim edhe një herë ekonomisë. Banka Botërore dhe Fondi Monetar Ndërkombëtar kanë bërë thirrje gjithashtu edhe për të patur një sy vëzhgues, një sy të mprecë sa i përket PPP-ve, sepse sipas tyre mund të bëjnë rrezik për stabilitetin ekonomik. A
sipas gjykimit tuaj si ish ministre ekonomie, a përbëjnë me të vërtet PPP-t një rrezik për stabilitetin ekonomik? Në fakt, unë e kapa deklarat atë konferencen që bëri Banka Botërore dhe në momentin kur drejtoresha e bankës filloi të fliste në gjuhën angleze. Dhe në gjuhën angleze, drejtoresha e bankës tha që PPP-t janë një instrument financiar i njohur, janë një instrument financiar i përdorshëm. Do me thënë tregon që vëndet në të gjithë botën, qoftë në bashkimin e Europian, qoftë në qytetë bashkuarët e Amerikës, qoftë gjithandej, i përdorin PPP-t si instrumenta financiar, PPP-t, për të dhënë mundësi të futjes projekteve që kërkojnë kohë, ku nuk angazhojnë me njerë për atë shtetë, angazhojnë për atë privatit dhe pasaj ka një skemë se si ato bulohen. Që kjo e para është një gjetje që është bërë për të aktivizuar dhe për të pasur një risë të ndarë me disë privatit dhe shtetit për një projekt që kryesisht është një projekt infrastrukturor ose fushën e shërbimit. Po, më shumë infrastrukturor. Zonjë ekonomi, mos të ndalemi të kjo aspekt kaq teorik. Jo, nuk është teorik, është praktik. Është krejt teorik, sepse të gjithë vëndet e botës i kanë PPP dhe ne nuk po sjellim risi. Të gjithë vëndet e botës i kanë ligje antikrim, antimafia, ne nuk po sjellim risi. Birni, për shembull, ka patur një hetim. Nuk mundet që një kompani e cila ka një kapital fillestar, po themi 1 milion dollar, të marrë një investim i cili është 100 milion dollar. Pra këtu nuk mendoj se nuk po flasim për PPP. Tani në mënyrën se përfshin PPP-ja një gjë të këtij. Tani në mënyrën se si hartohet kontrata e PPP-s, se aty doja të shkoja edhe unë. Domethënë, instrumenti PPP është një instrument i njohur. Ka një gjë që ndodh në PPP që e para bëhet me gar. Edhe në Shqipëri ka gar. Dikur ka qenë që kush sillte projektin e fizibilitetit fitonte pikë te kjo gara. Sot ky element nuk është më. Dhe ndërkohë duhet që kontrata fillestare të japi ty mbulim të 30% të vlerës së projektit. Që kështu, këto informacione duhen vënë vis-a-vis me atë që jep kontrata. Në qoftë se ti ke mundësi të mbulosh 30% vlerës së projektit, natyrisht që hyn dhe fiton garën në PPP. Në qoftë se nuk e ke, nuk e fiton dot. PPP-ja mund të ndërtohet nëpërmjet një kompanie ose mund të ndërtohet nëpërmjet një konsorciumi. Disa kompani që bashkohen për qëllimin e ndërtimit PPP-s. A mendoni se janë legjitime dyshimet për nepotizëm gjatë ofertave të pakërkuara dhe gjatë tenderave dhënë për PPP? Do të thënë të bësh një projekt të PPP-ve nuk është një gjë e lehtë. Të bësh një projekt fizibiliteti nuk është një gjë e lehtë dhe jo të gjitha kompanitë kanë mundësi për të kryer një projekt. Duhet një njohuri, duhet të paguash, duhet të kesh teknikë që mund të mos jenë vendas, mund të mos jenë të huaj, që kështu në këtë rast nepotizmi është diçka që nuk parashkon, sepse duhet qikosh që ca profesionalizme ose ca aftësi e praktike si e kjo kompani të vërtet. Por ama duhet bësh shumë kujdes duke parë kontratën, duke parë këto element thelbësor, mundësia fillestari që ai ka për fillimin e projektit, jetë gjatësia e projektit, dhe pastaj duhet parë mundësia se si për ajo kontrata ndjek trakun që është vendosur, sepse një kontrat ka dhe në periudën kur duhet të japi instrumentat, produktet e veta, do të japi deliverables. Dhe kjo është shumë e rëndësishme, sepse me këtë instrument kontrollon shteti se si përshkon një kontrat PPP-je. Prandaj në vendin ton janë krijuar tani disa instrumente të tjerë, kontrolli, siç është regjistri që ka Atrako. Regjistri që ka Atrako synoi të mbledhë të gjitha kontratat PPP, kudo që ishin në Shqipëri, tek bujësia, tek energjia, tek shëndetësia, tek infrastruktura, kudo, në një fajl të vetëm, duke pasur kontratën, që ishte një formë e skanuar, asaj që ishte realizuar dhe tani, dhe duke pasur parasysh që ajo ka një kalendar punësh, dhe ky kalendar i punëve ishte ajo që kërkohej. Nga anën tjetër duhet parë që një kontratë koncesionare mund të ketë detyrim të paguajë shtetin, ose mund të ketë detyrim të marrë nga shteti, dhe këto të dyja duhen vëzhguar shumë mirë. Prandaj është shumë e rëndësishme që kontratat koncesionare të kontrollohen nga specialistë që janë të caktuar për atë gjë. Po, a kemi ne specialistë që i kontrollojnë këto lloj kontratash koncesionare? Ne kemi, edhe tani ato janë më shumë në të fokusuar, natyrisht punojmë me Ministrinë e Financave, por që ka një drejtori e cila është e përbashkët ekonomitë e financë. Dhe natyrisht që ndërtuar pak kohë më parë, do ketë mundësi të japi më një herë produktin e vetë. Ditën e djeshme, Hekuran Vladi, ekonomist i ftuar në studion e Euronews, ka thënë se 20% e GDP-së shqiptare është ekonomi kriminale, pra vjen nga leku i pisët. Besoni një gjë të tillë? Po si e mata këtë gjë, se kjo është një gjë shumë kështu, është për të. Nuk është sa çikollaj ta thuash këtë gjë, që kështu. Ditën e djeshme, po ekonomisti Vladi ka thënë, kemi 700 kompani softuerësh të regjistruara vetëm vitin e fundit apo dy vitet e fundit dhe deklarohen nga Instati. Sipas tij ai hodhi dyshime se këto mund të shfryrin për larje parash. A besoni që mund të jetë vërtet një informacion i tillë? Ka para një bilans të tyre, nuk mund të
Në një mënyrë këto janë informacione që nuk jepen kështu, sepse për nxjerrje një konkluzion ekonomik duhet kesh parasysh që duhet shkosh në gjithë gjurmimin që bën një ndërmarrje. Është regjistruar në ÇKB? Në ÇKB sot gjendet bilancin aktivitetit ekonomik të një ndërmarrje. E ke aty, e ka detyrim ligjor për ta vendosur. Në ÇKB-ja e ka bërë atë hapësirën e vet informatike të mundshme që të depozitojnë bilancet. E shikon sot kërkon në botë për kompani të ndryshme se sa e kanë bilancin. Kështu punojnë të tërë kur japin një informacion. 700 kompani tregon që në Shqipëri ka një mundësi për punë që janë të subkontraktuara, që lidhen me call centera dhe lidhen me hedhjen e dhënave. Dhe unë mbaj mend kur drejtoja Ministrinë e Ekonomisë që bashkë me Qendrën e Investimeve kemi kërkuar të bëjmë një studim nga Berzhi lidhur me mundësinë që ka Shqipëria për të kaluar në aktivitete të subkontraktuara. Dhe Berzhi përdoret të njëjtën kompani që kishte përdorur në disa vende të Azisë, në disa vende të Evropës lindore e sollidhën në Shqipëri. Dhe bëri këtë studimin për të parë se sa mundësi ka Shqipëria për të kaluar në aktivitete subkontraktuara që janë hedhja e dhënave financiare, dhënave tjera që kanë kompanitë apo call centerat. Ne kishim akoma mundësi për të shtuar gamën e produkteve 35%. Domethënë Shqipëria të paktën përpara 3 vjetëve ka pasur hapësirë për të bërë këtë lloj aktiviteti. Që kështu, zoti Vladi duhet ta shikojë ti vërtet gjithë gjërat me radhë të mund ti shikojë. Duhet ti shohim rast pas rasti. Rast pas rasti dhe ka nevojë. Jemi në limitet e kohës, do doja ndalesha në një pyetje tjetër. A besoni ju se opozita shqiptare është forcë e errët? Opozita shqiptare është forcë e errët? Po, besoni një gjë të tillë. Këtë pyetje, po sepse në letrën e ministrave të kabinetit shqiptar drejtuar Holandës është shkruar në mënyrë literale. Dështimi i përpjekjeve tona për çelur bisedimet e antarësimit është çmimi më i madh për këto të forca të errta, duke aluduar edhe për opozitën shqiptare dhe disa që nuk duan që ne të fitojmë përfshirë dhe një pjesë këtu në vendin tonë. A besoni ju që opozita shqiptare është forca e errët? Opozita shqiptare duhet të mbledhë mendjen dhe të marrë përsipër të kryesat e tyre, unë këtë e besoj. Sepse ndërkohë opozita shqiptare bëra të gjithë një letër që i shkon një qeveri të huaj. Nuk mund ta kishte bërë kërkush që të linte parlamentin dhe të linte zgjedhjet vetë pa përfaqësuar në parlament. E dyta që betejat për integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian janë beteja që kanë disa vite që datojnë dhe kanë përpjekje të mëdha që bëjnë forcat politike, janë që ne tashmë dim. Dim gjithashtu që përpjekja për integrim nuk është një përpjekje vetëm e partisë që është në pushtet, asaj force që drejton vendin, e pozitës. Është një përpjekje që bëhet pozitë dhe opozitë. Dhe gjatë tyre kohëve kemi parë që ka një lloj kështu rënqefje të vogël opozita. A mund të themi që ta cilësosh opozitën shqiptare forcë të errët jashtë Shqipërisë nuk është dhe aq etike, sepse po të njëjtën gjë mund bënte edhe qeveria Berisha me Ramën në opozitë dhe mund ta cilësonte forcë të errët dhe ka thënë dhe kanë hedhur balt ndaj njëri tjetrit gjithkohës. Sepse qeveria e Ramës nuk e bëri dot kurrë këtë gjë që bën qeveria e Lulizim Bashës, sepse duhet të harrojmë dinjitetin ton kombëtar. Kemi parasysh dinjitetin kombëtar ne e ruajtëm kur hym në NATO. Nëse të kujtohet kur Shqipëria apo bëj gati për të hyrë në NATO, ndodhi pikërisht gërdeci. Dhe ajo që bëri Partia Socialiste me në krye Edi Ramën, ishte që bëri një letër dhe u kërkoi falje për ngjarjen e gërdecit, duke thënë që Shqipëria e di shumë mirë çfarë detyrash ka përpara dhe kjo ishte një ngjarje aksidentale. Dhe këtë gjë e ka treguar në vite qeveria që u udhëqet nga qeveria që u udhëqet nga Rama dhe në atë kohë që ishte në opozitë dhe u udhëqet nga Rama, se si merr qëndrime për ngjarje që janë të rëndësishme për kombin. Dhe unë në këtë moment dua të them që opozita shqiptare duhet marrë përsipër ngjarje që janë të rëndësishme për kombin. Por së paku edhe dinjitetin kombëtar duhet ta ruajë. Po duhet ta ruajë dhe duhet ta ruajë shumë mirë. Opozita duhet ta ruajë shumë mirë. Opozita ka shumë faje veta, por edhe ti cilësojnë forca të errta faktikisht nuk është, nuk besoj se është. Duhet ta lexojmë letrën pak më mirë dhe ta kuptojmë më mirë. Të faleminderit që kishën studio. Zonja dhe zotrim, kjo ishte gjithçka që kishim përgatitur për këtë hapësirë informative. Bashkë miru pafshim.